Ditën e sotme kanë bëritur 30 respirator nga Bashkimi Evropian në vendin tonë. Ambasadori i BE-s Luigi Soreca ka dorëzuar vendit respiratorët që do të përdoren në betejën kundër koronavirusit dhe që do të vendosen në spitalin COVID-4. Sabrie Meta, nëna e Alton Metës, gjatë një interviste ka hedhur dritë mbi arsye të cilat çuan djalin e tyre të bëjë një akt ekstrem, duke kërcënuar se do të vetvritet. Sipas saj ai kërkonte që të shihte vajzën e tij të vogël, të cilën ja kishte marrë bashkëshortja dhe kishte ikur tek shtëpia e prindërve të saj. Ministra e Shëndetësisë Olga Manastirliu nëpërmjet një video në Facebook ka bërë me dije të gjithë ata të cilët kanë dyshime për ekzistencën e virusit, duke i ftuar që të dëgjojmë profesoresh Silva Binon me eksperiencën e saj në përballjen me koronavirus.